Një çift bashkëshortësh dhe djali i tyre janë arrestuar ditën e sotme në Elbasan pasi në banesë u gjetën 5 kg kanabis dhe municion luftarak. Me finalizimin e operacionit policor të koduar relatives nga seksioni kundër narkotikëve në bashkëpunim me seksionin operacional dhe Shqiponja, është arritur tek arrestimi i dy bashkëshortëve dhe djalit të tyre. Nga veprimet hetimore dyshohet se këta shtetas në bashkëpunim me njëri-tjetrin ushtronin veprimtari kriminale në fushën e narkotikëve. Në njoftimin e policisë Elbasanit thuhet se gjatë kontrollit të dy banesave u gjet dhe u sekuestrua në cilësinë e provës materiale edhe një sasi municioni luftarak. Materialet ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan për veprime të mëtejshme procedurale.